Objekt misterioz shfaqet në Florida. Një objekt misterioz në formë të cuditshme, duke nxitur shume spekulime të ndryshme. Disa mendojnë se janë mbjetet e ndonje anije apo ndonje lloje objekt tjeter që mund të jetë nxjerrur nga deti pas stuhisë fuqishme që goditi kete zonë kohët e fundit. Objekti I panjohur u zbulua nga plazhistët në Volusia County Beach Safety, thanë zyrtarët. Ata thanë se objekti ishte I dukshëm pjesërisht për shkak të erozionit të plazhit të shkaktuar nga uragani Nicole, I cili goditi Floriden muajin e kaluar, dhe nga uragani Janë, I cili goditi shtetin në shtator, dhe ishte një nga stuhitë më të fuqishme që goditi shtetet e bashkuara në dekadën e fundit. Baticat e vazhdueshme dhe surfimi I ashpër luajtën gjithashtu një rol në zbulimin e objektit në jug të plazhit Daytona. Objekti duket se është prej druri dhe metali dhe është rreth 24 metër I gjatë, thanë zyrtarët. Është e pamundur të tërhiqej me litar sepse uji e zhyt atë gjatë baticës. Ekipi shtetëror arkeologjik në New York është njoftuar për të hetuar më tej, tha Kevin Kaptain, një zëdhënës I qeverisë së qarkut Volusia. Teoritë rreth objektit kanë qarkulluar në mediat sociale dhe në faqet e internetit të lajmeve. Supozimet përfshin se është një penges, një mbytje anijeje, një pjesë e një skele të vjetër ose një vend spektatorësh nga koha kur NASCAR kishte gara në plazh. Është një mister, tha Tamra Malfurs, një zëdhënës e Volusia County Safety në plazh. Shumë njerëz mendojnë se është një anije e vjetër e një lloji të veçantë. Arkeologët shtetëror kishin planifikuar të ekzaminonin objektin këtë javë, I cili përbëhet nga rreshta të gjatë copash druri që dalin nga rëra. Por kur shkuan ditën e premte ai ishte I zhytur në ujë nga batica. Ndërsa është e paqartë se çfarë mund të jetë, brigjet dhe vijat bregdetare të Floridës kanë shfaqur surpriza të vjetra dhe të reja në vitet e fundit, të zbuluara nga rëshitja e rërës nga stuhit, erozioni dhe baticat. Në vitin 2020, një çift që po ecte përgjatë plazhit Crescent, buri re disa lëndë druri dhe bulona që dilnin nga rëra. Arkeologët detar besojnë se ishte një relike e Karoline Edi, një anije e shekullit të 19. Në vitin 2021, një nxënës I shkollës së mesme gjeti një monedhë ari të rrallë të flotës, te vitin 1117 në jug të Turtle Trail Beach, në brigjet lindore të Floridës. Në tetor, një burr gërmoi një unaz diamanti me vlerë rreth $40,000 në një plazh në Shën Augustin.